Zoti Kryeministër, jeni këtu në Novi Sad. Pyetja parë thjesht është si ju duket ky qytet dhe çfarë porosish nxorret nga këto takime një trilaterale që tenton të krijoj. U fol shumë për jetë më të mirë, për marrëdhënie më të mira. Nuk ka pas mundësi vërtet ta shoh qytetin një për një shëtitje të shkurtër, por sigurisht që është një qytet i bukur, mund të thuhet, edhe nga ana tjetër takimi ishte sipas meje me rëndësi dhe i vlefshëm, sepse krijon premisën për një shpejtësi të re në jetësimin e gjithë atyre dakordësimeve dhe gjithë atyre nismave që janë miratuar nga të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, të gjashtë shtetet në procesin e Berlinit apo në momente të tjera të ndërmjetme. Këtu u vërej që ishte mungesë e Kosovës, Malit Zi dhe Bosnjës, është sepse ata s'duan të jenë apo janë në procese të tjera dhe do të zgjerohet sigurisht? Jo, absolutisht jo. Përkundrazi, e theksohet disa herë që si që është shkruar e Zeza Mitbardhë dhe në deklaratën e përbashkët, që kjo nuk është një nisëm alternative, nuk është një nisëm konkuruse, nuk është një nisëm përjashtuse. Është një nisëm e vullnetit mirë me synimin e një gjithë përfshirje të gjitha vëndeve të Ballkanit Perëndimor në një proces ku koha nuk është në favorin tonë, në sensin që njerëzit me drejtë presin çdo ditë më shumë dhe për të dhënë më shumë duhet të ndër tjera të shirojmë potencialin e madh që ka bashkëpunimi rajonal në çdo aspekt. Ajo që thatë ju në konferencë për shtypi ishte se ne nuk jemi prioritet i bashkimit evropian dhe do të duhej që të bënim diçka që nuk ka ndodhur deri më tani, besonit që kjo mund të zgjidhë edhe probleme politike duke amortizuar, të themi, barierat ekonomike dhe lehtësuar jetën e njerëzve? Unë i përgjigjem një pyetje që lidhej me mungesën e pranisë përfaqësuesve të Bashkimit Evropian në këtë takim dhe thash që si që është dhe vërteta që ne nuk jemi prioriteti nëmër një i Bashkimit Evropian. Sot Bashkimit Evropian ka prioritet nëmër një vetë vetë në krizën e brëndshme dhe divergjensat e brëndshme. Kështu që ne nuk mund të presim që të kthehemi në prioritetin nëmër një të Bashkimit Evropian për të vazhduar një proces që e kemi nisur bashkarisht dhe me Bashkimin Evropian, dhe pa tjetër që mirë presim çdo kontribut dhe çdo mbështetje nga Bashkimi Evropian. Në fund të ditës, vetë titulli i deklaratës dhe qëllimi fundor i gjithë kësaj përpjekje është realizimi në gjithë të hapësirë i katër lirive të Bashkimit Evropian, që kanë të bëjnë me lëvizjen pa bariera të mallrave, të shërbimeve, të kapitaleve dhe mbi të gjitha të njerëzve. Sigurisht që për shqiptarët pyetja është si janë marrëdhëniet me presidentin Vučić, sidomos pritet që gjithmonë flitet edhe për Kosovën. Tani unë dua ta them edhe faleminderit që më jepni mundësinë që më kanë lënduar jo pak, them drejtën, abuzimet, gënjeshtra dhe shpifjet që janë bërë në adresën time lidhur me këtë marrëdhënie, sepse vërteta është që kjo marrëdhënie është një marrëdhënie e hapur e drejtë për drejtë dhe sigurisht është një marrëdhënie që asnjëherë nuk e përjashton debatin e vazhdueshëm që kemi për të ardhmen e Kosovës dhe absolutisht mirëkuptimi me presidentin e Serbisë shtrihet edhe në faktin se ai ka mirë kuptuar që unë nuk mund të pushoj dhe nuk mund të ndryshoj qëndrim lidhur me Kosovën, por e thash në fillim, jam vërtet i lënduar që edhe figura të larta politike në Kosovë, se
në Shqipëri këtë zakon e kanë pasur gjithmonë, e kanë shënjestruar këtë marrëdhënie duke e përdorur si një bazë për shpifje dhe për gënjeshtra. Sigur unë pas kam qënë njeriu që pas kam promovuar ndarjen e Kosovës, sigur unë pas kam qënë njeriu që pas kam punuar për bashkëpinës Kosovës, sigur unë pas kam qënë njeriu që pas kam vërë presion vetë ish kryeministit Kosovës, gjë që më kanë detyruar edhe publikisht ta quaj si që ka merituar një gënjeshtar. Por ju jeni natyrisht për një zgjidhje të problemit. Me fitoren e Albin Kurtit në Serbi besohet që dialogu do të jetë paksa më i vështirë. Patët këtë bisedë me presidentin Vučić? Kemi hyrë në këtë temë, por pa diskutim që Albin Kurti është sot shprehje e vullnetit të zgjedhjeve të Kosovës. Edhe nëse do të marrë rrugtimin e qeverisjes së Kosovës, ai është kryeministri legjitim me cilin Serbia do duhet të komunikojë dhe duhet të gjejë rrugën për të strukturuar një proces dialogu që as nuk mund të imagjinohet pa qeverinë dhe kryeministrin e ri të Kosovës. Nga ana tjetër, unë kam ndjekur edhe fushatën, i kam ndjekur dhe deklarimet pas fushatës Albinit dhe besoj që në deklarimet pas fushatës ai është paraqitur si një individ i zgjedhur që është gati të marrë përgjegjësi të mëdha dhe as pak si një person që zgjedhjen e tij e shikon si një mundësi për të ndërmarrë veprime apo për të reaguar në kundërshtim me atë sensin pozitiv që në tërësi duhet të dominoj në një proces shumë vështirë, ku patjetër Kosova ka të gjitha të drejtat, por liderët e Kosovës kanë dhe detyrimet që të çojnë përpara një dialog që duhet riparë pa diskutim, duhet ristrukturuar pa diskutim dhe duhet fokusuar qartësisht në përfundimin e tij me njohjen e Republikës së Kosovës nga Serbia dhe me çlirin pasaj të gjithë zinxhirit njohjeve nga të gjitha vendet e tjera. Si janë marrëdhëniet tuaja me zotin Kurti, nëse mund ta pyes këtë gjë, dhe pse jemi këtu? Është në Kosovë është krijuar përshtypje sikur nuk jeni në marrëdhënie të mira, por që megjithatë dikur ka patur një simpati. Unë me Albinin kam pasur në vimësi komunikim, kur s'kam qenë dakord, ja kam thënë, kur s'kam qenë dakord, ma ka thënë, por ndryshe nga Albini, unë nuk bëj politik me marrëdhënien personale dhe me bisedat që shkëmbejmë me njëri tjetrin. Dhe më vjen mirë që ai të marri përgjegjësinë e kryeministrit edhe t'i jap Kosovës atë energji dhe atë freski që kanë kërkuar prej tij dhe falti ata që e kanë votuar. Dhe kështu besoj që do të jetë më pak e vështirë sepse siç e ka thënë bukur një figure shuar, opozita është poezi, qeverisja është prozë. Duke patur parasysh që sigurisht një pjesë në Kosovë do të thonë se kryeministri Rama shkon në Serbi dhe vazhdon. Si përgjigjen i ka patur gjithmonë, sa keni qenë këto reagimet të tilla? Nuk e shoh fare politikën apo kornizën e gjykimit të një figure politike apo të një personi, çfarë do qoftë, me ku shkon, e këtë takon, por e shoh me pse shkon dhe çfarë thot. Kështu që as nuk do të di fare se
çfarë mund të mendojnë ata që thoshin edhe herën e parë kur erdha në Beograd që është tradhti të shkosh, edhe pastaj më brohoritën. Ndërkohë që në rast tjetër mund mos e kenë mendjen dhe mund të më shajnë. Këto nuk më interesojnë fare, mua më intereson të çojmë përpara qëllime të mëdha, qëllime fisnike, qëllime të përbashkëta që janë qëllime që lidhen me një të ardhmë më të mirë për shqiptarët në Shqipëri, shqiptarët në Kosovë, shqiptarët dhe të gjithë popujt e tjerë, përfshirë edhe serbin, nuk më interesojnë fare këto. Këtu sot Vučić si president shkoi në një takim tjetër që është me ambasadorin amerikan në Gjermani që tashmë është i dërguar për dialogun me Kosovën. Si shihni ju këtë rol dhe aspektin rajonal të mundësisë zgjidhjes apo ndikimin ndërkombëtar që dialogu me gjithatë të vazhdoj? Unë e kam thënë që është ngryet herës edhe pse thash që më kanë lënduar reagimet brutale dhe me thënë drejtën vulgare në raport me qëndrimin tim. Ky është një moment me një rëndësi të jashtëzakonshme dhe për të përfundoj dhe në këtë moment mund të jetohet në dy mënyra. Mund të jetohet duke marrë peng dialogun për qëllime të politikës brendshme dhe për të marrë sa më shumë vota. Mund të jetohet duke marrë përgjegjësi për të çuar dialogun deri në fund, por për të çuar dialogun deri në fund sigurisht që duhen përmbushur disa kushte që nuk kanë qenë përmbushur edhe më sot. Duhet një mirëkuptim në radhë parë mes shqiptarëve, mes liderëve politik. Duhet një qasje ndershme dhe duhet dhe kapaciteti për të pranuar se ka opsionet të ndryshme në diskutim. Unë kam qënë gjithmonë kunder shkëmbimit të teritoreve si një metod për tjërën shkurt një procesi që është shumë më i komplikuar, por nga në tjetër, e kam thënë dhe përsëris, është e pa imaginueshme që të arrijet në një përfundim nëse nuk ka vizion dhe nëse nuk ka vullnet për të rënd akord për vijën e kufirit. Mjafton të kujtojmë se me Mal Lezi, me të cilin s'kem pas kur asnjë luftë në të shkuarën dhe që është, si thuash, mishrimi marrëdhënies më të afërt dhe më vëllazërore mes shqiptarëve dhe fqinjve, u deshën vite për të rënd akord se ku është vija kufitare. Imaginoni tani me Serbinë, pas gjithë këtyre konflikteve, pas gjithë këtyre, një gjë duhet jetë e qartë që nuk mundet dot të ndërtohet e ardhmja duke vizatuar një kufi etnik. Por sigurisht që duhet jemi të hapur dhe në radhë parë ata që do të kenë barrën për ta ndërmarrë këtë proces duhet jenë të hapur për të gjetur rrugën që të ketë një zgjidhje. Ideja se ne rrim dhe pas zgjidhje nuk më duket se është një ide që funksionon në të mirë të popullit dhe në të mirë të fëmijëve të Kosovës, por dhe në funksion të afrimit më tejshëm të Shqipërisë me Kosovën në pikpamje të një formacioni të ri marrëdhënish, si kundër dhe Albin Kurti e ka promovuar për vitet tëra, apo si kundër dhe të gjithën e tjerët e shohim në perspektivë. Ajo që është elpsore, është që përpara sa ti themi njëri tjetrit armik dhe tradhtar për të fituar disa vota më shumë, të shikojmë tek njëri tjetri një mundësi më shumë për të kuptuar më mirë se çfarë duhet të bëjmë, por për sa më takon, unë kam qenë, jam dhe do të mbetem mbështetës dhe respektues i atyre që i ka zgjedhur populli i Kosovës, sepse i takon atyre që të bëjnë këtë punë të rëndë dhe për çfarë mund të bëjmë ne, për çfarë mund të mbështes unë, jam shumë i hapur. Asnjëherë nuk kam dalë publikisht për të bërë politikë të brendshme duke përdorur apo keq përdorur marrëdhëniet e mia që kanë qenë shumë të mira me të gjithë. Dhe më vjen shumë keq që kam qenë detyruar që të dal publikisht kur vërtet jam sulmuar dhe jam anatemuar në mënyrën më të ulët me një gënjeshtër të madhe si ajo që prodhoi dhe shpërnda Ura Musharadina. Në Serbi, Vučić thotë që vetëm kompromisi mund tjetë ideja, i parashe kohë të zymta nëse nuk vije deri tek një zgjidhje për pakten ngecje.
Kishit ide thamë si mund shkoj dinamika nëse do të ketë bisedime sërish? Unë nuk shoh filxhane dhe nuk jam profet. Unë mendoj që është gjëja më normale që të përpiqemi të bëjmë më të mirën për të zgjidhur këtë ngërç historik, por patjetër jo me çdo çmim dhe jo në kurriz të Kosovës dhe të kombit shqiptar, nuk diskutohet. Natyrisht që për të zgjidhur një ngërç të tillë duhen të dyja palët, nuk mund të zgjidhet në mënyrë unilaterale. Dhe kam shumë besim që nëse do të fokusohemi tek zgjidhja dhe jo tek fitimi i pikëve të momentit në kurriz të zgjidhjes, patjetër që janë të gjitha potencialet në leadershipin e ri të Kosovës, por edhe edhe gjithë eksperjenca e atyre që prej kohësh kanë pasur barë për të drejtuar Kosovën që të gjejnë rrugën më. Edhe pyetja e fundit është takuat edhe kryeministrin Zaev në një takim të veçantë me Sadion. Keni shpresa të përbashkëta sepse Shqipëria dhe Maqedonia presin shumë. Un jam në këtë pikë realist, nuk jam as optimist as pesimist. E kam thënë gjithmonë edhe jam i bindur që konkluzionet e këshillit do ta provojnë që cilido që të jetë përfundimi. Tek përfundimi do mund të lexohet se kjo nuk është një çështje që lidhet me çfarë kemi bërë ne, kjo është një çështje që lidhet me çfarë kanë ndërmend të bëjnë anëtarët e Bashkimit Evropian për veten e tyre. Pra është një lojë e re interesash që mund të përputhen, mund mos përputhen në këtë moment dhe nuk kemi pse të ndjehemi keq, sepse do të ndjeheshim keq nëse do të kishim bërë detyrat. Por sot jo ne, jo Shqipëria, jo Maqedonia e Veriut, por cilido nga anëtarët aktual të Bashkimit Evropian, po të ishte duke kërkuar një ndonjë gjë, mund mos a merrte. Pikërisht sepse kjo nuk lidhet me çfarë kërkon ti dhe sa e meriton ti atë që kërkon, që ne e meritojmë plotësisht, por lidhet me sa janë të gatshëm ata që të ta japin atë që meriton, ndërkohë që dhimbjet e kokës i kanë për arsye të tjera që lidhen me ata vetë. Faleminderit shumë të gjithë ministër, Mr. Knasi. Thank you.